Mi që jeni prokti bashkëpunimi me ato që e tha deri më tani, jeni i lumtur zoti Ibrahimi që u pajtuat me lëvizjen Besa? Shqipëri do të thon, kjo është më çështje rrafshit emocional edhe personal dhe kjo nuk e dia, është ndo me interesin e nëse ju nëse është me interes për qytetarët, unë nuk dua me askën bot kem asnjë tatërmbetje inat dhe qëdhërim, domethënë, dhe nuk e urrej askë që të mos mund të komunikoj, domethënë, edhe me ish bashk partijakët tan të televizjes Besa, ka qenë një kohë që ka pasur një sër tatërmbetjesh edhe keq kuptimesh, dhe mua m'vjen mirë që pas kaq viteve edhe ata edhe ne kemi reflektuar se është dashur të te kalohen ato keqkuptime për shkak se ne duke qenë politikan gjithnjë të duhet të niseshim nga interesi i votuesit, interesi i shqiptarit, interesi i qytetarit. Andaj në këtë aspekt mua më vjen mirë që arritëm gjithnjë të kalojmë të veten tonë dhe të mund të ulemi dhe të komunikojmë edhe të pashpunojmë. Të fundit, më duhet të shpjegoj, në opinioni e mban mend shumë mirë që ne për kundër asaj se kishim shumë të hatërmbetje në atë kohë, më thanë, kemi qenë të kujdeshëm në kualifikimet. Fjala bie, askush nga ne nuk i ka thënë tjetrit se është për spital psikiatrisë, sikur i tha Arben Taravari Ali Ahmetit, edhe sot janë bashkë në qeveri, ose nuk i tha askush nga ne nuk i tha se je vrasës i imi, sikur i tha Zjadin Sela Ali Ahmetit, edhe sot janë bashkë në qeveri. Dhe me thënën, shpjegimet të tona ishin se ata nuk kanë qenë korekt me neve gjatë të funksionimit të zjedhëve lokale.